Tirana në basketbol për meshkuj vijon me sfidat acid, pasi kaluetur me Teutën e përforcuar së fundmi me Alia, Indreko, Lazani e të tjerë, ja bëri të vështirë fitoren me vetëm 4 pik, më pas një humbje me Kamzën dhe një fitore me Flamurtarin. Tani testi më i vështirë me kampionën e fuqi, Vllaznin. Ne patëm mundësinë të bisedonim me trajnerin e sapo ardhur në detyrë Roland Avrami, i cili tregon për ndeshjen, por dhe për vështirësitë e këtij fillim sezoni. Ai e mori drejtimin vetëm një javë para se të niste kampionati, gjë që nuk e lejoi ta organizonte ai fazën përgatitore dhe planin taktik të skuadrës, gjë që ka krijuar pak ngërç. Gjatë verës shumë lojtarë diskutuan se do të afroheshin me rikthimin e Avramit, por marrja e detyrës me aq vonesë i gjeti lojtarët me kontratë me skuadra të tjera. Ndërkohë që ai bën thirrje lojtarëve me të cilët ka punuar gjatë periudhës që u shpall për 5 vjet kampion, që të rikthehen që në janar. Ndaj vllaznisë kanë shumë besim, por do të luajnë me një mungesë të rëndësishme, siç është Marlin Sukaj, qendra kryesore e ekipit. Profesor, luhet java e 4 dhe ju prisni në shtëpi Vllaznin, një skuadër që Tirana këto vitet e fundit e ka hasur dhe në finalet e kampionatit. Si e parashikoni, si e keni përgatitur gjatë kësaj jave? Kampionati është fillimi, kuptohet ndryshimet e reja në stafin drejtues të klubit Tiranës, ashtu edhe në përbërjen e ekipit Tiranës. Kemi pasur disa ndryshime dhe si rrëdhoi ekipi ka pas fillimin e vet pak oscilacione, por besoj se në javën e katërt me Vllaznin, duke vlerësuar edhe drejt si ekip kampion dhe që e ka merituar këto vite domthonë kampionin, të paraqisim një ndeshje kuptohet dinjitoze dhe pse jo dhe për mos me fitu. Skuadra jonë javë të fundit ka një goxha një rritje, pambarësisht disa mungesave që kemi në disa pozicione, sidomos në një pozicion, por prapë se prapë kjo bën që nuk na bën që të mos kemi objektiv fitoren. Mendohet që Vllaznia në përbërjen e vet ka goxha lojtar, kanë eksperiencë. Ajo është një ekip i ri dhe ka ardhur në rritje këto vitet e fundit, por mos harrojmë se dhe Tirana kanë përbërë në vetë, sidomos lojtarët jashtëm, që i ka goxha lojtarët mirë, me eksperiencë dhe që përbën një forcë kryesore të ekipit. Përse përket takimeve që janë luajtur deri tani, nëse mund ta bën një përmbledhje të shkurtër, pra dy fitore dhe një humbje me Teutën dhe Flamurtarin dhe keni humbur me Kamzën në transfert. Tirana, me thënë drejtën, ka pasur një fillim të vështirë, ka ardhur duke rritur lojën, pavarësisht se Vlora nuk është një ekip që i ri dhe nuk ka pretendime për titull, ekip Tiranës ka ardhur duke rrit lojën nga ndeshja e parë me Durrësin, ku pasqyroi shumë gabime dhe mungesë stabiliteti nga pjesa në pjesë. Ku shpeshherë ato, si thuash, avantazhet i humbte shumë shpejt, dhe pa harru me Kamzën që luti jo mirë, po luti tre pjesë, apo tre pjesë e gjysmë luti shumë mirë dhe për 5 minuta arriti skuadra të pasqyroi dobësi shumë më dha. Ndërsa në ndeshje me Vlorën, skuadra nga pjesa e parë deri në fund paraqitë rritje dhe këto rritje vazhdon të ketë. Ne dje bëmë dhe ndeshje miqësore, skuadra ka filluar të ketë atë fizionominë vetë dhe mendoj që do të vijë akoma më shumë në rritje, ku besoj në pjesën e dytë të fazës partë, paraqesi lojra shumë më të mira. Përse përket Mercatos, shumë emra fliten, do afrohen, do largohen ke Tirana, do shta Karaj, apo ndojnë tjetër, deri tani vetëm Sukaj, pra qëfar flitet për janarin? Dëgjo, Tirana është ekipi i hapët, Tirana ka goxha lojtarë sin përbërin e vetë, ashtu edhe në për ekipet tjera. Ne do shojmë mungesa tona, po kërësisht edhe dëshirët e lojtarëve që janë tonët jashtë dhe ne mirë presin të kthehen. Mbasi dihet, largimi i tyre ka pasur domethënë ndoshta arsyet e veta, mungesa e ngrohtësisë në klub, mungesa e ngrohtësisë në ekip ka bërë që një pjesë e lojtarëve të largohen. Ne për këtë kemi menduar si drejtori i klubit që të jemi të hapur me të gjithë dhe se kush e ka derën e hapur këtu ke ekipi i Tiranës dhe ne i mirpresim lojtarët tanë, pambarësisht sepse kanë pasur arsyet e tyre dhe janë larguar. Ndërkohë që edhe ju vetë jeni rikthyer tashmë pas 3 sezonesh, riktheheni tek Tirana, gati 1 apo 2 javë para se sa të fillonte kampionati, nuk keni patur shumë mundësi të bëni ndryshime. Si e gjetë Tiranën dhe çfarë do doni të kishit bërë gjatë kësaj kohe? Tani kjo
e vërtet është që pati një periudhë, domethënë, ndërprerje të një pune goxha të mirë të ngritur vite përpara. Arsyet më tash dihen, unë nuk mendoj që duhet i kthejmë këtyre dobësive që kanë krijuar drejtuesit e vjetër, mbasi por unë mendoj që Tirana i ka shumë mundësitë që ta riformojë prap grupin dhe të jetë gjithmonë siç ka qenë në elitën e basketbollit. Jo se në trem gjendje që kemi, ne kemi gjendje më vërtet mirë, lojtarët kanë pas për arsyet që dihen mungesë stërvitshmërie, por fakti tregon që ka një muaj që ato stërviten në ndritimin tim dhe loja e tyre ka filluar goxhat të përmirësohet. Çunat janë të vetëdijshëm, çunat janë punëtor, janë ekipi i Tiranës i ka lojtarët e rinj, pjesën më të mirë dhe kuptohet që nuk ka pse mos të ketë objektivat që i ka pas për para për të qenë edhe absolut në basketbollin në Shqipëri.